Ju përshëndes të gjithë miq të MCN drejt për drejtë nga Air Albania Stadium. Luhet takimi prapambetur I kategorisë superiore mes Dinamos dhe Teutës. 2 pikë larg Dinamos, 3 pikë larg vendit 4 që mban Skënderbeu, do të ishte shumë fat Dinamos, shumë fat Teutës në këtë ndeshje shumë interesante. Të mundësi tani është kryqyer dhe topi në rjet. Edhe pse kishim një dyshim, por gjithsesi priti se duhet bënte një të tillë. Asistenti I dyt Giulio Mani ka ngritur flamur në pozicion është loje. Po ta shohim një herë të përsëritur për tek poshin. Dukshëm, ashtu siç ishte edhe me sy të lirë, por gjithsesi. Me këtë top përpara është Loran që provon fortën. Do shta Zabërgja, Denison do të alenon me njëri tjetër një bukur, topi për Beqan, brenda zonës, ka provuar një pozicion vërtet të pamundur si për Jasgji, nuk arrin dot Beqja, më pas Daja, Peposhi, provon të djathën, ndal Sali, lezon gjithçka mjaft mirë atë trajtore topit të Asion Dajës, ka mbetur dëmtuar, ta shumë njërë të përsëritur momentin, Daja mbeti dëmtuar këtu në këtë duel me Denison, dërsa kjo është goditja Peposhit që kontrolohet nga ana Salit. Sot është luajtur ndeshje e kupës, ndërsa kjo është ndeshje e prapambetur e kampionatit. Ndite ka këndi, kryja, kros I lartë, ka lërguar Rustem Hoxha, më pas Peposhi. Që këndi nga distanca, pandoj rezi shmëri. I fokusuar e Di Martini, e di fort mirë në cilë të takimi, fitore që do të vinte në çon bukur në ekranin e djathtë. Garcia Kryja do të bëhet gati për të kërcuar dhe për të gjetur Gjinin, pikën më shtat lart me kok Gjini. I shkon në duar portierit Sali, ka diçka më tepër se Dinamo, pak tek të fillim loje. Spaçi topi gjatë ka dal portieri Vata. Moment I vështirë, gjithsesi ka larguar Jazhi. Nuk është e kuptuar ndaj shqipi me njëri tjetrin. Mundësi tani, Daja, ka goditur. Mbytën atë mirë Rustem Hoxha, më pas Gino Lari, finte ti në fundore, dhe goditja Sali. Ka ndalur për seri Asion Dajën. Minuta 33. Ka një, ka penalti. E ka fituar Asion Daja. Pas shumë përpjekjeve. Ka mundësi më të mirë skuadra e Teutës, minuta 35, niset Peposhi, godet preta, dhe më pas me kokë topi në rjetë, realizon Matias Loci. Realizon Teuta, Matias Loci, minuta 35, nisur për para, apo jo, edhe njerë. Shohin qëfar do të vendos. Do të vendos që ka faul. Priti, por që do të prezë këta. Niset edhe njërë Peposhi, përsëri! Përsëri Sali! Gjakat edhe njërë. Nga portierët më të mirë, vitin e kaluar Sali. Me këmbë, ka zgjatur këmbën. Dy penalti. Radha si ka pritur. Në që e mirë Zabërgja. Ka dal Vata, ka faul. Pavarësisht kësaj, nuk e çon topin në rrjet me Denison, Dinamovitët. Ka mbetur dëmtuar Vata. Edhe një tjetër momenti. Ka shpunduar deri në fund të ruaj kundërshtarin e tij. Pastaj shiheni një mbledh këmbët. Zabërgja. Vetëm faul. Dhe Qefalia, topi tek Denison. Në që mjaft e mirë për skuadrën e Dinamos tani me Markun që sulmua krahu I djathtë, krosi tek zona, Vata zgjat duart. Kontrolloni sigurt. Pa probleme dhe ky moment. Krosi Gjinollarit, Beqja, Daja është aty, Daci! Ndërko që vion aksionin Zabërgja, mjaft mirë, situate favorshme për Dinamon. Ndërko që kontrollon Vata,
krya. Me kokë, kjo goditje e Beqes shkon drejt në duart e portierit Sali. Një goditje letjo Beqes. Si Zabërgja, mjaft mirë Zabërgja, nuk e dozon let topin. Qefalia, topi tek Smaçi, me të djathtën devijohet let pret portieri Vata. Tahiri me kokë, Denison, arriti shkëputet bukur, Denison, Jasgji, ja Delta ndali. Në 11 maj Teuta, Dinamo do të luajë Durrës. Këpëdite me kokë, e Kotobelit, shkondrit portës, kontrolon e Mirsali. Denison, brënda zonës, gjithë Denison, Vata, pret i gjuhet e shumë të rezikshme. Denison, provon portën, Denison! Minuta 93, një gran gol, i Denison, Dinamo në vëtë. Denison, qiri cepin e portës, prek shtyllën, përfundon në rjetë. Goli 7 për Brazilianin që realizon këtë kampionat. Denison. Dhe mbëllë tu, Dinamo fiton mund të utën 1-0 me një gol spektakular të Denison në minutën e 93 dhe hap diferencën e vetëm e të utën, por një gjitet e vetëme në vëndin e 4, 22 pikë, 2 pikë më shumë se Skënderbeu, 3 pikë më shumë se Tirana dhe 8 pikë më shumë se sa Teuta. Fiton, madje, edhe duke vuajtur, sidomos në pjesën e parë, ku e pam që Salin të priste edhe të ndalte Teutën, kalonte në avantazh, sepse priti penaltin, madje priti dy herë.